pas mbledhjes së qeverisë thirrën në konferencë. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës nuk po pajtohet me projektligjin për pagat në sektorin publik dhe atë për zyrtarët publik, që u miratuan në mbledhjen e 109 të ekzekutivit. Shefi grupit parlamentar të kësaj partie, Besnik Tahiri, tha se ky veprim i qeverisë e kthen Kosovën pas. E kthen Kosovën në kohën e unikut. Nuk ka një vend as në kontinentin e Evropës, as në Ballkanin Perëndimor, i cili mundohet që me ligj ta kap administratën shtetënore. Sipas Tahirit, qëllimi i qeverisë është deformimi i administratës publike, derisa paralajmërojë se mund të përdorin edhe rrugë ligjore për të ndaluar këto dy projekt ligje. Duhet në çdo formë të ndalim deri tek apelimi në gjykatën kushtetuese. Tahiri tha se në këto dy projekt ligje, 1600 pozita kthehen prej pozitave të shërbimit civil në karrierë, në pozita me mandat politik 4 vjeçar.